Pra, pas raundit të bisedimeve në Gjenevë, Washingtoni pret propozimet e detajuara nga Irani për programin bërthamor. Mendoni se këto janë 2 javët e një dritare reale për të arritur një marrëveshje apo thjesht një shtyrje taktike ndoshta për të fituar edhe më shumë kohë mes palëve? Po tani nuk është e qartë sa do të zgjasin bisedimet. Bisedimet e fundit që para 10 viteve arritën një marrëveshje në kohën e presidencës Obama. Bisedimet zgjatën rreth 2 vjet. Tani kuptohet që kemi presidentin Trump, i cili kërkon sa më shpejt të arrihet një marrëveshje. Mirë po në të njëjtën kohë kemi edhe rreziku për luftën ekziston ende. Përforcohet ushtria amerikane në lindjen e mesme, janë duke e rrethuar Iranin dhe kërcënojnë se nëse nuk arrihet një marrëveshje, do të detyrohen se të arrijnë një marrëveshje. Prandaj nuk është e qartë se si do të përfundojnë këta bisedime. Ju e përmendet që bisedohet për marrëveshje nukleare. Irani është shprehur se është i gatshëm që të bisedojë për këtë pikë. Mirë po ka ndryshim të administratës Trump, të cilët tani nuk bisedojnë vetëm për marrëveshje nukleare. Ata me propozim të Izraelit kërkojnë edhe disa pika të tjera, për të cilët Irani nuk është i gatshëm që të bisedojë, dhe këtu edhe mund të ngecin bisedimet, pra të rezultojnë negativisht, dhe në një rast të tillë janë të përgatitur ushtria amerikane që ta sulmojë Iranin së bashku me Izraelin dhe aleatët të tjerë perëndimor. Mirëpo në të njëjtën kohë edhe Irani përgatitet për një sulm të tillë dhe është i gatshëm që të kundërsulmojë. E kemi edhe deklaratën e fundit të liderit suprem të Iranit, i cili kërcënoi anijet aeroplan mbajtëse dhe për të cilët tha që po ata janë të rrezikshme, por armat tona janë më të rrezikshme dhe do t'i zhysin ato anijet në fund të oqeanit. Pra në të njëjtën kohë Irani bisedon, por në të njëjtën kohë edhe kërcënon. Pra kjo nuk kupton se nuk do ta kenë lehtë amerikanët që të arrijnë një marrëveshje sipas interesave të Izraelit. Mirë po nëse arrin çështet që të afrohen dallimet mes administratës amerikane dhe Iranit, besoj që është e mundshme një marrëveshje dhe Irani, pas deklaratave të ministrit të punëve të jashtme të Iranit, ai tha që tani për tani bisedimet shkojnë mirë, negociatat shkojnë mirë dhe mund të presim një marrëveshje të re. Mirë po marrëveshja e re do të inkorporone në atë marrëveshje dhe interesat tregtare të SBA-s, prandaj edhe në delegacionin e Iranit mirë pjesë edhe një përfaqësues i Ministrisë së Tregtisë, dhe sipas të cilëve Irani i propozon firmave apo kompanive amerikane që të hyjnë në tregun e energjisë së Iranit dhe që ju propozojnë që do të blejnë edhe aeroplan dhe mjete të ndryshme nga Amerika, që bëhet fjalë me biliona dollar investime në SBA dhe po ashtu që ta hap tregun iranian për kompanitë amerikane që të investojnë në Iran. Mirë po kuptohet që Izraeli nuk e ka prioritet që të rregullohen marrëdhëniet mes Iranit dhe SBA-s. Ata e kanë për qëllim që ta shkatrojnë Iranin, ta ndajnë Iranin, ta dobësojnë Iranin dhe mvaret kush do të triumfojë në fund, qeveria izraelite apo interesat amerikane. Irani është i përgatitur për të dyja. E shërzoj dhe nga ana tjetër, negociatat luhaten mes lehtësimit të sanksioneve dhe kufizimit të kapaciteteve bërthamore. A mendoni se është e gatshme SBA-ja të ofrojë lehtësime reale ekonomike apo po kërkon lëshime maksimale nga Teherani, por pa pasur këtu edhe garanci të forta? Po kuptohet që kushti i Iranit, nëse arrihet një marrëveshje, është të tërhiqen të gjithë sanksionet ekonomike që populli i Iranit dhe që shteti i Iranit i vuan me dekada të tëra, dhe kjo është prioritet. Prioritet ishte edhe 10 vite më herët kur arritën një marrëveshje me SBA. Mirë po SBA-ja nuk i mbeti besnik fjalës, të cilat i dhanë se do t'i tërheqin sanksionet ekonomike. Dhe ne e dim si përfundim gjatë prezidencës së parë të Trumpit,
ai e çfuqizoi marrëveshjen me Iranin, ashtu që Irani mbeti në sanksione ekonomike. Dhe kjo është edhe arsyeja pse kishim edhe protesta në Iran, për shkak se populli i Iranit mendon se nëse arrihet një marrëveshje, kur them populli i Iranit nuk është se i gjithë populli kërkon një marrëveshje me SBA-n, po ka një pjesë të Iranit, po edhe të qeverisë të Iranit, të cilët tentojnë që të afrohen me politikën e SBA-s, me interesat e SBA-s, ashtu që do të lehtësohet jeta e iranezve dhe ashtu që do të mund që naftën dhe gazin ta mund të shesin në shtetet tjera dhe kuptohet ata përfitimet që do t'i fitojnë nga shitja e energjisë, të investojnë në vetë ekonominë e Iranit, ashtu që të stabilizohet ekonomia e Iranit, të lehtësohet jeta e iranezve dhe të jetojnë në paqe. Mirëpo përsëri këtu ndërhyn interesat e Izraelit, të lobit izraelit, të cilët tentojnë që ta bindin administratën e Trumpit, që është e kohë të bisedohet me Iranin. Ata tentojnë që të fillojë një luftë, mirëpo nuk duan që ata të jenë flamurtarët e luftës. Ata duan që SBA-ja të intervenojë në Iran dhe Izraeli vetëm ta ndihmojë ushtrinë amerikane, mirëpo e gjitha mbaret nga presidenti Trump se çfarë vendimi do të merr. Mirëpo ka edhe diçka, për shkak se me kërcënimet e fundit të liderit suprem të Iranit, i cili më shumë është për të pasur një luftë dhe jo një marrëveshje ku do të dëmtohen interesat e Iranit, atëherë SBA-ja do duhet, apo administrata e Trump, do duhet të kërkojë lejen nga Kongresi Amerikan, për shkak se janë më të bindur se nëse sulmojnë Iranin nuk do të jetë një aktivitet i shkurtër ushtarak, po do të jetë një luftë e vërtetë dhe një luftë rajonale, dhe për të ikur përgjegjësisë së vete, presidenti Trump besoi që do të kërkojë leje nga Kongresi Amerikan, lejen të cilën unë besoj që do t'ja jep Senati dhe Kongresi Amerikan, për shkak se të gjithë kongresmenët, senatorët janë të blerë nga lobi Izraelit, dhe aty ku janë interesat e Izraelit, aty është edhe vendimi i senatorëve në interes të Izraelit.